Lulzim Basha ka depozituar në kuvend një dokument ku kërkon nga kuvendi që të mos i njohë si antar të grupit parlamentar demokrat 11 deputet. Emrat në listë prej kohësh kanë qenë të pozicionuar pro Berishës dhe vendimarrja është marrë në një kohë kur kishte nisur përplasja me grupin e Bardhit. Në letrën dërguar kuvendit theksohet se përjashtimi i tyre ka ardhur pasi janë bashkuar grupimit të Sali Berishës dhe nuk njohin as vendimet e strukturave të Partisë Demokratike. Për këtë vendimarrje reagoi më njëherë kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, që nënvizon se Lulzim Basha nuk ka as legitimitetin por as forcën për të përjashtuar askënd nga Partia Demokratike. Duke mos e kursyer ironin, Bardhi i fton kolegët e Partisë Demokratike që të bashkohen në luftën kundër qeverisë dhe jo të merren me vendime që dobësojnë opozitën. Merreni me të qeshur dhe boll harxhuat rreshtat për çfarë bën Lulzim Basha. Përveç se humorit tek çdo mendje normale njerëzore kanë efekt zero. Ndryshimi i përbërjes së grupit parlamentar mund të ndodhë vetëm me vendim të grupit parlamentar. Për të iksaj, asnjë copletre, asnjë firme, asnjë vule keq përdorur në ilegjitimitet nuk ka vlerë, shkruan Bardhi mes të tjerash. Nëse kërkesa e Bashës do të pranohet nga kuvendi, përbërja e grupit parlamentar demokrat do të ndryshonte duke u tkurur nga 35 që është aktualisht në vetëm 24.